për punën e përditshme që bëni ju me fëmijët. Kemi ardhur për një për të ndarë me ju një nga problematikat që jam e sigur dhe fëmijët vetë dhe ju si personel që merri përditë me ta, besoj se jeni në DNA të problematikave me të cilët ndeshën sot fëmijët kudo nëpër Shqipëri. Problematika që kanë lidhje me shkeljen e ligjit, në të shumtën e rasteve fëmijët nuk kanë informacionin e duhur për gjërat që bëjnë. I bëjnë disa gjëra nga fakti që janë fëmijë, disa gjëra se nuk i dinë që duke bërë një veprim janë duke shkelur ligjin. Thuaj se 5 vite më përpara, në janar të 2023-shit, bën plot 5 vite që ka hyrë në fuqi kodi i drejtësisë penale për të mitur. Siç u thash më përpara, të mitur në gjuhën juridike konsiderohen të fëmijët. Kodi i drejtësisë penale për të mitur është një literaturë e re mbi të cilën vendosur, sepse vendimet edhe për veprat e rënda penale po trajtohen sot nga gjykatat e vendit, jo si dënime me burgim, por dënime alternative. Në këtë si thua bisedë që ne organizojmë sot, jemi me partnerët tanë që është Qendra për Parandalimin e Krimit të të miturit dhe të rinjt. Është një institucion shtetëror i cili ka lindur si detyrim ligjor nga kodi drejtësisë penale për të mitur. Lindona është eksperte juriste që pak a shumë bën në të gjithë Shqipërinë një fushat informuese për të miturit, për nxënësit të shkollave, se çfarë është një vepër penale që bëjnë sot miturit dhe çfarë duhet të dimë ne për të parandaluar krimin. Unë do t'ja lë fjallën që gjithët kohën dhe erdhët sot të ndishni aktivitetin tonë, se të pajtë në gjithës në rëgjës që mundësoj këtë takim. Unë jam Lindona dhe jam specialiste në qendrën e parandalimit të krimit dhe të dëmitur dhe të rinjve, institucion varësi e Ministrisë të Drejtësisë. Ashtu se që dhe smeram dhe përmëndi, ne jemi një institucion një ri, kryuar në varësi të Ministrisë të Drejtësisë dhe si e kodit të drejtësisë penale për të mitur. Kodi drejtësisë penale për të mitur është ka hyrë në veçi në vitin 2018 edhe ka sjellë risi të ndryshme për të miturit në konflikt me ligjin apo në kontakt me ligjin, që siç u përmend, një nga risitë e kodit të drejtësisë penale për të mitur është edhe shmangja. Varitet e tyre në përgjykata, por që trajtimi i tyre të jetë sa më miqësor edhe sa më i përshtatshëm me moshën që ata kanë, pavarësisht veprës penale që ata kanë kryer. Qendra e Parandalimit të Krimeve të Tmitur dhe të Rinjve gjithashtu është një institucion i ri, e krijuar në vitin 2021, ndodhe jemi në varësi të Ministrisë së Drejtësisë. Edhe detyra jonë është parandalimi, rehabilitimi dhe reintegrimi i të miturve pas kryes së dënimit penal. Edhe ne fillojmë veprimtarin tonë që me të miturit që ndodhen në Institutin e të miturve Kavaj, që para 3 muaj sa ata të dalin. Gjithashtu është bënë një ndërprerje. Kam një pyetje për ju, gocat dhe çuna që jeni në sallë. A në djenin tuaj, njihni në një fëmijë të vogël në moshë i cili është dënuar nga gjykata për ndonjë vepër penale që ka kryer, dhe në vepër penale do të thotë vjedhje, grabitje, dhe vepra në juve njihni? E keni dëgjuar në njërë të këthjashin i mitur në konflikt me ligjin? Qa do thotë për ju në konflikt me ligjin? Se për këtë po flasim. Në letërsim juridike, në konflikt me ligjin do të thotë kam kryer një vepër penale e cila në kodin penal ka si thuash kufizime të caktuar të lirisë apo jo, me vite. Se besoj gjithë kemi kontakt me rrjetet sociale ose telefonat, besoj të gjithë kemi. Nëse gjithë keni akses në internet ose ku mund ta merrni informacion. A mundet dikush nga ju të më thotë se çfarë kupton me to fjalëshin vepër penale ose me termin vepër penale?
në për shumë shkolla, që besoj mund vim edhe të kjo që kemi një fakultetin me temën në edukimin ligjor në për shkolla, dhe kjo është një pyetje dhe një kazus, ose një rast nga praktika që në shpesh e bëjmë. Edhe kemi në mas të njëjtën përgjigje, prindi. Nuk është prindëra që marrë përgjegjësi penale, është imitur i cili... Nuk është primor. Nuk është imitur i cili ka marrë palejën e prindit, ka marrë makinën. Edhe dënohet dhe përgjegjësia penale mbije mbi të imiturin, 14 apo 16. Keni pasur raste sa është dënuar një fëmijë për shumë? Nuk kemi pasur raste, por në bazë të... Sipas legjislacionit, për sa dënohet? Ndoshta dënohet me kanto detyrimi alternative që kanë që dënimi me burg i të vitëve është alternativa e fundit, por kanë detyrim paraqitje fundit në interes publik ose të tonë. Përgjegjësi penale ka, por nuk po shkaku nga policia pa kryer ndonjë. Po, përgjegjësi penale ka, por si do jetë përgjegjësia penale dhe sa e rëndë do jetë ai dënimi është gjykata pastaj që vendos. Por që ta sqaroj një herë mirë është imitur që ka përgjegjësi penale, jo prindi në këtë rast. Pastaj varet edhe nga mosha, se pak që përgjegjësia penale fillon që 14 vjeç, kështu që. E kuptoni çdo thotë përgjegjësi penale? E kuptoni? Që ta shumë të dhe që në erdi djalja atje dhe të ndoj të ishte. Po, gjithashtu ta pitin në adon që të gjojnë përgjësit e veta për të primë të qajtë. Dekor, për në gjithashtu, diskuton që një takim me atë frymë, sepse do të kemi parasysh edhe rrethana, se unë do t'i falenderoj mi që së mbuta rasti të gjithë fëmijët që janë sot këtu, që e jam shumë e dërgjeshme që fal jush janë sot sepse i keni sjellë në këtë takim. Por do inderoj nëse ka këtu nga ta që po, duan të dëgjoj një gjë ndryshe, jam e bindur që nuk kanë ardhur me bullnet. Por po na takojmë ne sot, po flasim për herë të parë për këtë gjë. Në dijenin time dhe ky është lajmi i mirë në kuptimin e asaj që pyetët. Sepse ne mund të vim, do vim prapë dhe thjesht trokitëm sot. Kam mirënjohje për ata që qeverisin qytetin këtu që na si mikpritës na ishin me ne dhe u takuam bashkë. Por unë kam lajmin e mirë t'ju them që po bëhen të gjitha përpjekjet në nivel ministror, në Ministrinë e Arsimit, që edukimi ligjor i të miturve në bazë të moshës që kanë të fillojë si kurrikul në shkollë. Çfarë po ndodh sot? Vullneti për ta bërë është, por nuk është thjesht vullnet disa njerëzve.